Që fara nga ky vetë. Mirë, jemi kthyer, tani flasim pak seriozisht. Realisht për procesin e Partizanit, të rikthehemi prapë çështjes Brisida. Mendon që ky proces mund të rikthehet një test konkret real të funksionimit të sistemit drejtësisë. Nuk po i fare, po i iki pak temi patetizmit të 21 janarit, gërdesit e tjera. Ne jemi duket veta patetik kur flasim ne përmendim këto procese. Po për shembull ky proces, a mund të rikthehet, a mund të jetë ky proces realisht testi i drejtësisë? Vetëm gjë që pesëmbatoi ishte mënyra ose se si u sfumua duke thirrur kryeministri Rama, u përpoqën të sfumonin komplet procesin dhe të hiqnin vëmendjen nga thelbi i procesit, që është abuzimi e pushtetit që ka bërë zoti Berisha. Biles, po të lexosh me vëmendje gjithë dosjen e klubit Partizani, aty hyn gjithë familjes, aty hyn dhe babai i Jamar Maltezi, kur ka qenë kryetar ose drejtuesi i arkivës shtetit, i cili ka thënë që po për këtë pronë janë dëmshpërblyer dhe nuk janë paguar nga shteti shqiptar dhe nuk kanë më të drejta mbi atë pronë. Pastaj ajo pronë është rikthyer, është një kolaps i madh ku janë përzirë gjithë. Prandaj thash që shpeshherë te këto pronat shumë strategjike që janë në Tiranë, sidomos ose Buzdetit, përzihen të gjithë palët politike. Por pjesa e Berishës si kryeministër dhe pjesa e dhëndrit të tij, mënyra se si është bërë gjithë procesi ose si janë nxjerrë të gjitha vendimet nga Komisioni i Kthimit Pronave, ajo është e pasi një skem korruptive e pushtetit me kompetencat që ka, dhe pikërisht thirrja e zotit Rama ka qenë një taktike shumtuar për të sfumuar thelbin dhe fajtorët kryesor dhe për të marrë gjoja tani me zotin Ramën për taktiken politike. Nuk e besoj që mund të shpëtojë Berisha nga situata, pavarësisht se të gjithë deklaratat e tij dhe të dhëndrit të tij për mendimin tim janë skandaloze dhe statuset që bëjnë në Facebook për gjatë gjithë kohës, kur ishte në shtëpi, në arrest shtëpie Jamar Maltezi dhe Berisha, mendoj që nga gjykata duhet merren parasysh, përsa koha ajo kjo gjykatë paska dhe vetë iniciativë, nuk pyet çfarë ka thënë Spaku, por zonja gjyqtare me iniciativën e saj kërkon të pyesë dhe dëshmitar. Le të bëjë një hetim atëre private me që s'po pyet çfarë thotë dosja, edhe të gjithë statuseve në Facebook që ka bërë zoti Maltezi dhe zoti Berisha, sidomos presionet, kërcënimet dhe manipulimet që i bëjnë dosjes së klubit Partizani. Unë mendoj që është një dosje që ka shumë rëndësi si një skaner se si funksionon dhe si ka funksionuar pushteti. Arber, ti vazhdon të besosh që ky proces do të hesi në Unë besoj patjetër në shinat normale të një procesi drejt. Unë besoj që patjetër që po, pra që kohë sa kemi disa shkallë të gjyqësorit, nuk përfundon sfida e zotit Berisha, me drejtësinë nuk përfundon vetëm në gjykatën e shkallës së parë kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Mos harrojmë diçka që nëse nuk do të kënaqen interesat publike të përfaqësuara nga prokuroria e posaçme, edhe qoftë edhe 1 centimetër sikur prokuroria e posaçme të humbasë në fushë betejë në shkallë parë, patjetër që do të bëhet ankim. Dhe kushdo që ka hyrë në ambientet e gjykatës së apelit posaçëm, e kupton që ankimi i prokurorisë posaçme është automatikisht dhe ndonjëherë edhe më shumë se sa vendimi i gjykatës së apelit të posaçëm. Që do thotë që asnjë gjyq që të gjitha gjyqet, qoftë edhe sikur mos kënaqen interesat e pakta të prokurorisë posaçme, në momentin që bëhet ankim në gjykatën e apelit posaçëm, të gjitha çështjet, pothuajse po them nga 1000 çështje, 1001 fitojnë nga prokuroria e posaçme. Në gjykatën e apelit posaçëm, edhe sikur zoti Berisha, unë jam i bindur që gjykata e shkallës parë paktën aq nga dienia publike që kam mbi dosjen, zoti Berisha do të deklarohet fajtor për pjesën ndërmuese të akuzave, por edhe sikur mos deklarohet fajtor, ankim do të ushtrohet nga ana e prokurorisë posaçme dhe zoti Berisha do të shpallet fajtor nga gjykata e apelit. Flogar? Mua më duket një proces i prishur që në fillim. Domethënë, doktori mori masën detyrim paraqitje, nuk e zbatoi atë dhe eventualisht shkoi në arrest shtëpie. Nga ky moment, kur doktori u bë agresiv, arresti i shtëpisë
hyrje daljet u thyen në mënyrë të hapur. U ngrit një studio televizive atje, u vendosën satelit, kamera, flamuj, u bërë e papës. Dhe asgjë nuk ndoste. Pastaj erdhi lirimi i doktorit, erdhi lirimi i dhëndrit, sulmi i tyre ndaj institucioneve të drejtësisë dhe emrave specifik ishte si për kundërshtarët politik, më zi akoma, si që ja ka bërë nga, Pashko e Hajdari, e Nano, e Rama, e kështu me radhë. Dhe çdo gjë shkon sikur asgjë nuk ndodh. Dhe vim të një dosje që unë nuk jam jurist, e shpall unë mos kompetencën time, siç e shpalli Arbrit, kjo pjesa e jon, por mua nuk më duket shumë serioze. Pra nuk janë marrë ose më duken shumë serioz, ndoshta mirë bëjnë me gjithë tjerët, por unë tek doktori kam parë një lloj, domethënë, ku di unë, të gjithë më sokol, të gjithë. Pra, shif gazetarët përballë doktorit janë të gjithë, se është energjia jo, të qeshur, të lumtur, nuk e ngacmon askush. Është fenomen kjo. Ndaj Ramës, shqyr zotit fatmirësisht, me varre. Ka mundësi t'ja prishim çdo gjë? Dhe bëjnë mirë që ja bëjnë Ramës. Po kjo historia që gazetarët me doktorin, po doktor, gjyqtarët, po doktor, policët, po doktor, futja shpull policit, shaj nga rrot prokurorin, hyrin familjen, nxirri familjen rrugë, gazetarëve viu flakën, bëj çfarë duash dhe prap lepe peqe, është për të respektuar dhe për të hequr kapelen. Kështu që ai nuk meriton fare të kot po bëhet dhe ky proces. Pra ti e ke qartë që përfundon procesi, po Jo, më dësha edhe diçka. Kallëzimi i zotit Balla e ka bërë që në 2020, domethënë ka 6 vjet kjo dosi që po hetohet nga SPAK. Dhe çka është më kurioze është që gjatë gjithë kohës së hetimit, familja Berisha Maltezi është përpikur në maksimum ta zvarrisë, me 100 truke, me 100 hile që pak a shumë avokatët i dinë. Vetëm tani, që nga momenti që u hap procesi gjyqësor, kanë filluar gjëja janë korrekt, si duket ju dha shpresa gjyqtare që ju ra në short, dhe kanë filluar janë korrekt në pjesëmarrje, si avokate kanë një ish gjyqtare që është shkarkuar nga vetingu, dhe besoj se kanë një trup avokatësh, po kanë avokatë të cilët din të luajnë dhe politikisht, dhe din të luajnë edhe me procedurat, sepse shpesh herë hilet më të mëdha janë ke procedurat sa të merresh përbashkë me thelbin. Kemi gjatë gjithë kohës zotin Berisha dhe familjen e tij, po si dhe përdosje të tjera të politikanëve të tjerë të lartë që nuk merren asnjëherë me thelbin, përgjigjen për atë që akuzohen, por gjithmonë merren jo po gjyqtari Elena Gjoka, jo po Edi Rama, jo po kjo po ajo. Këto janë hile që janë për të manipuluar tufën e njerëzve dhe për të hequr vëmendjen nga fajësia reale. Por kjo është tipare dalluesi kësaj dosi që më përpara e kanë zvaritur për 6 vjet, për 5 vjet, se në 2025-ën u mor, që në qershor 2025 si ra zonja Sulliri, e kanë zvaritur për 5 vjet, këtë një vjeçar kanë filluar të jenë gjëja si më bashkëpunues për të dosje. Ervin, në fakt doja të bëj një ngacmim të fundit me ty. Po shikoja javën e kaluar. Një personazh që unë se njihja fare, po më tepër u bë personazh nga hyrje daljet në SPAK, Jonait Myzyri. Kishte ky Komisioni i Prokurimeve Publike. Komisioni apelimit, domethënë, një komision. Gjykata Ati shkretit ja morën erzin. Taleshin me te. E pezulluar. E morën pezulluar. Para një muaj e shkarkoi dhe Rama. Prit, e shkarkoi dhe Rama. Pastaj del SPAK-u para 5 ditësh thotë, shiko thotë se mendojmë që nuk ka bëjë. Nuk kishte gjë atje. Nuk ka bëjë gjë. Po ja mbyllim kësaj radhe. Ndërkohë ati u bë meme një vit rresht. Fund fare u mori panderë. Karriera bullizim. Iku marroi gjitha. Fund fare e shkarkoi dhe Rama. Më parë një muaj, ca e shkarkoi dhe Rama. Pastaj çfarë tel tani dhe SPAK-u e çon gjykat. Pa iku mbaroi filmi. Ju ikun 40-at, ju qanë 40-at. Dhe nuk ishte lajm që u pezullu. Shkon tani SPAK-u dhe thot krun kokën të mbrava dhe thot shiko thot i thot gjykatës temi ta mbyllësh dosjen se nuk ka gjë këtu muhabet.
Të paktën pavarësisht pasojave morale, sepse këto janë pasoja morale. Janë dhe morale, janë dhe psiqike, janë dhe financiare, janë të gjitha. Karrierë. Në fund ka një pushim, se ka raste për shkakun që hecet hajde se ka fjalë. Gjëja më e poshtë në sistemin e drejtësisë është kur ka fjalë. Pra ti thu ka fjalë, se i bë këtë gjone. Shko te çunat e gjykatës. Çunat e gjykatës shpari ja lën apelin, shko te apeli Arbrit dhe aty del grupi strukturuar kriminal. Kështu që të paktën e shoh pozitive, pavarësisht linçimit, aty vjen keq, domethënë. Edhe kur dal, sepse kur del nga spaku bën pyetje, njeriu hutohet, se ne që shkojmë aty, shkojmë. Jo s'ka fol kur ai. S'ka fol shkret. Ai shkreti ishte i hutuar. Ose ai është jurist. Po çat flasë edhe që ai s'ka më kundësh. Ai do i Jo s'pliste kur hynte e dilte. Dhe urojmë që ta pushoj çështën në gjykatë. Unë që të marrë veten njerë. Dhe unë e shoh pozitive këtë. Pra ku një person nuk ka bërë vepër penale, çohet për pushim, se po dalin statistika aty, çdo tendër është me shkelje, jo çdo tendër është me shkelje. Kjo tendër që s'ka, kur s'ka vepër penale, është shumë mirë që ka bërë. Tani madje unë jam për garanci për personin nënën tim. Mos pyetet, madje edhe drejtarues nuk duhet pyetesh fare. Që në fillim të shbë kallëzimi me emër, të merresh i panderë ke garanci, ke drejtën e mbrojtësit, ke drejtën e bësh mbrojtje, se tu çfarë ndodh praktikisht. Pyetesh herë si dëshmitar, je tek pull aty, pyetesh tetor, në fund fare këtë ta përdorin sepse ti i zbulon gjitha, se çka ke jo, se mundohesh mbrohesh pa mbrojtës e tjerë, se ti ke drejtë mos flasësh fare. Dhe kjo është garanci, pra ku i panderë në një proces penal, që në fillim madje me drejtësinë e vjetër, vite, tërë ati do t'i ngresh një akuzë. Kër e ketin të akuzoj për këtë, hajde me mbrojtës, bëjmë mbrojtën tamam. Se ti kur shkon vetëm, pra pyetës si deklarues. Se më kujtu një tjetër, jo, më kujtu këtë ditë e fundit, më kujtu për këtë raportin e Vlorës, që po mbyllej s'po gjenin gjë dhe thanë, ti shpallim panderur njerë, se kështu zjasim dhe afatën e time, pastaj kismet. Se ka sa fjalë, se ka sa fjalë. Po ka fjalë, qoftë se ka vepër, s'ka vepër, neve s'duhet edhe fjalë, ketë më fjalë sa dush. Për gjithë shqiptarët, po të fillosh fjalët, ti të del të aret. Duhet që çdo perceptimi mbi provat, në qoftë se bëhet një gjë, çfarë do lloj gjëje që të bëhet, mirë është, dhe për këtë mirë bëjnë, ta quash aferë një herë, thuash që kanë lëviz sa gjëra atje, pastaj është i shprehje tjetër që thuhet në televizor për pjesën tjetër. Kjo është fatkeqësisht. Ka ndodhur një gjë i parë këto kohë dhe avokati mund të ma konfirmoj që ka filluar GKK-ja rrezon ose kthen dosjet të spakut për t'i plotësuar ose për t'i rihetuar. Çka është gjë e mirë, sepse më përpara kur ka qenë fillimi i punës së të dyjave, shpesh herë kalonin gjërat pa u thelluar, por kjo tregon që ka një ngritje të cilësisë dhe të hetimit të gjërave. Dhe kjo është gjë lajm i mirë, dhe kur spaku është pak më emocional dhe nxituar se ç'duhet, është GKK-ja që i çon gjërat në vend. Siç edhe duhet të jetë, se në fund fare drejtësinë vendos gjykata, se vendos prokuroria është palë. Mirë, gjithashtu do të saktsoj diçka që Neni që thash më përpara që ka të bëjë me zotin Rama ose me presidentët, ka ndryshuar dhe doja ta saktsoj përpara njerëz sepse nuk do doja që është shfuqizuar 2017. Po. Megjithatë do ta mbyllim një mesazh të Markut, i cili më shkruan, Mark Nika, pra xhaxhai Lex Nikës, i cili thot, ne e dim se spaku është krijuar kryesisht për hetimin e krimit shtetëror. As nga neglizhenca dhe as nga paaftësia, kjo çështje nga spaku zvarritet me qëllim. Unë konstatoj se ata nuk do ta përfundojnë këtë çështje, nëse kanë frikë, le të largohen. Në mungesë të profesionalizmit, le të shkojnë në shkollë. Të krijohet një strukturë hetimore, boll më me ping-pongun e tyre. Dhe mendoj që me këto fjalë Mark Nika i ka thënë të gjitha, falenderoj atë në distancë, falenderoj Arber Hoxhën, Flogert Muçën, Priscilla Gjikondin, Ermin Karanxhën, faleminderit që mua sonte. Bashkë jemi të hënën ora 8. Deri atëherë nga Sokol Balla, natë mirë.